Partitë e vogla në garën e 23 qershorin e zgjedhjet e tyre janë treguar të kujdesshme për të tërhequr sa më shumë elektorat me disa figurat e spikatura. PPD-një me elektorat të ndjeshëm me qarkun e Gjirokastër ka vendosur që krejuse Valgjil Dule të garojnë në Vlorë, duke u vendosur i pari në listën e Vlorës. Në Gjirokastër për PPD-një garojnë i pari në listë Alqiviadhi Puli, Thoma Binjaku, Mirela Hoxhaj, Odeta Sufati, Aristil Proko. Partia Republikane është treguar mjaft inteligjent në zgjedhjet e saj duke qetur figura interesante dhe të njohura në qarkun e Gjirokastrës. Në qarkun e Gjirokastrës garojnë Orlan Peko dhe Didar Hodaj. Edhe partitë e tjera treguar të kujdesshme në zgjedhjen e figurave për qarkun e Gjirokastrës dhe jo vetëm si mënyra e vetme për të tërhequr elektorat dhe për të bërë prezente në parlamentin shqiptar. Konkretisht, lista e Partisë për Drejtësi dhe Integrim e Unitet në qarkun e Gjirokastrës prezantohet me Bledar Sina, Benard Miziri, Lueda Sina, Gjergj Filo, Elona Filo. Lista e Partisë Demokristiane në qarkun e Gjirokastrës, Perlet Kalemi, Lulzim Sulej, Hadixhe Hodaj, Gëzim Proko. Në qarkun e Gjirokastrës, lista e Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar prezantohet me Kridi Hoseku, Suela Çiço, Brisilda Culufe. Lista e Partisë Demokracia Sociale në qarkun e Gjirokastrës prezantohet Artan Shytin. Lista e Partisë së Punës së Shqipërisë në qarkun e Gjirokastrës prezantohet Mahamide Hysaj, Thollori Dhima, Mihal Varesi.